shtohen rastet e rënda të gripit tek të gjitha moshat. Ndonë se shumë vende janë alarmuar për shkak të koronavirusit, mjekët tan infekcionistu bëjnë apel qytetarve të ruhen më shumë nga gripi se sa nga virusi i ri. Shqipëria po i afrohet pragu të epidemisë së gripit, pasi edhe sipas Institutit të Shëndetit Publik ka një rritje të shpejtë të rasteve të prekura nga viruset e gripit. Në fakt kjo rezulton dhe në kopshte të çerdhe ku numri i fëmijëve dhe nxënësve që i frekuentojnë është përgjysmuar për shkak se janë prekur nga gripi dhe viroza të shumta që qarkullojnë. Por siç duket edhe në grafikun e buletinit të Institutit të Shëndetit Publik, e cila i referohet javës së 4 janarit, pra 20 deri në 26 janar, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, numri i të prekurve është rritur me 4%, pra pothuajse 700 raste më shumë. Ndërkohë që jemi në javën e parë të shkurtit dhe numri i të prekurve është edhe më i lartë, por pragu i epidemisë njoftohet vetëm nga IShP. Ajo që vjet re në këtë javë është shtimi rasteve të rënda, si tek fëmijët e vegjël, ashtu edhe tek të rriturit. Kjo duhet të jetë një këmban alarmi për Ministrinë e Shëndetësisë në mënyrë që të marrë masat dhe në urgjencën e pediatrisë të ofrojë shërbim vetëm 2 mjek, duke lënë fëmijët e vegjël të menaxhojnë temperaturën 39 gradë në bord të spitalit për shkak të radhave të gjata që krijohen.